Në Durrës duket se është rikthyer normaliteti pas dy viteve të vështirë shoqëruar me masa kufizuese anti-Covid dhe problematika të tjera pas tërmetit të 26 nëntorit 2019. Duket se fillimi i këtij sezoni ka sjellë jo vetëm pushues përgjatë vijës bregdetare, por edhe turistë huaj që vizitojnë asetet e qytetit antik. Këtë fillim jave, grupet e këtyre turistëve kanë qenë të shumë në Durrës, ndërsa duket se ky trend do të vazhdojë.